Kjo javë ka nisur me temperaturat të larta duke bërë që njerëzit të rikthehen natyrës. Më të guximshmit kanë zgjedhur të shihen rrezet e diellit, duke çelur kështu të parët sezonin veror. Numër 1 në zonën e njohur si Bryli mund të gjeje pushuesit e parë për këtë vit. Nuk kanë munguar edhe familjarët që kanë shijuar një kafe buzdetit apo kanë shëtitur si zakonisht. Edhe ditët në vijim do të jenë të shoqëruara me mot pranveror dhe temperatura të larta që mund të kapin vlerën deri në 28 gradë Celsius.